O Sali, po qa ke mër burr, qa ke? Po qa ke mër që s'të del shpirti pa u morë me mu? Po mirë, po ç'i ke ata njerëz rreth e përqark që vetëm të rrejnë, edhe ti nuk i kalon mo nëpër filtra, e je bo qesharak. Po qa ke me mu mër vlla? Më çmene, këtë radhë do t'jap fakte vetëm që t'i bosh mbledhje atyne e të më kthesh prap mu se të kanë çorientu, komplet të kanë çorientu. Shikoj këtu. Op, ajo mu këtu. Shi sa i bukur kam qenë. Shive pasaportën time, o Sali, shive pasaportën time vetëm viza, hy, dil në gjithë botën, në gjithë dynjallikun. Ah, ja ku e ke edhe këtë vizën këtu, o Sal. O ta hongsha zemrën tane, ja ku e ke vizën e këtyne. Tashti, këta nuk e din që unë jom i kërkum gjash vene, që i kom grabit portin e Durrësit. Këta nuk e din, ha Sali? Këta, që ma kanë dhonë me gjithë familje vizën dhe jam i pari biznesmen shqiptar që kom morë vizën E2 si investitor në Shtetet e Bashkume të Amerikës. O Sali, po qa ke mër? Qa ke mër se të kom pas edhe mikun e babës? E kom qenë parti tate. Pse nuk më thret mu, po man gjithë ata legena për rreth që vetëm të rejnë? O, Sal, më lidh menjen. A ke rob të shpia në qoftë se të ka shlu menja? O, Sali. Hajde, unë du fort ere. Unë do të vi për vizit me pi kafe ty kur të ketë shlu komplet. Këta tjerë të gjithë do të lejnë, se s'ke për të pas gjë në dorë. Rroft demokracia, rroft Partia Demokratike, Sali.